Costa! Un fakt dhe historia një rëndës është zëndër i procesit. Është zëndër i procesit? Po për herri si zëndër. Si ditën e edhëndërimit. Po alesja që ka ardhë në gjyrat e lupës tonë. Alesja është yllë, është... E pe portokalli dhe titje? Jo, se kam pa. Po të afrojtër? Si se ke pa? Po se kam pa, të ashtë të tregoj arsyen. Do na thuash pasaj arsyes, dhe qoftë për gjatë. Jo, ta them, s'është problem, e kam hap shpinën dhe kam edhe në YouTube, e ke edhe në YouTube që mund ta shohësh, se këtë ka të mirë portokallia dhe gjithë programet e topit, që ke edhe në YouTube kur e humb për arsye. Po vjen noçi, pse ka qenë Alesja pa mua atje? Kam surprizë për ty. Po. Surpriza ka emër dhe mbiemër, ekskluzive në proces sot, Sara K. Ja, Sara, ja, ja. Përshëndetje, mirë se vjen. Si e? Mirë. Alesja, çfarë pyetje kishe se të shqyqyr që erdi Sara? Shtithem Sara, që unë shumë e bukur në fakt, edhe i dha atë bukurinë aty Big Brotherit dhe studios. Po, dhe ta pyesja Sarën, se si ka qënë, do më të njava këto kohë që ke dalë nga Big Brotheri? Shumë mirë, kemi pasur angazhime televizive, dhe ku ka më mirë këtë se në top channel. Si e shet tani Big Brotherin me largimin e Ilnisës? Se e ke që këto? Ju kemi ngjekur. Si shumë nga ti për të pitë. Mendova që do flisnim për futbolin, po që nga si e qasi, po ka jetë për te i futbolin, që njështë një që kujonë. Atëherë, besoj që vendimi është marë tani edhe... Si li takua akoma? Jo, nuk li takuar. Jo. Po do sqarojnë që i këtë gjëra, po? Besoj që jemi sqaru që ati brenda, por nëse... Si golat me varë. Do sqarim si golat me varë. Si golat me varë ishte dalje... Dalje. Me varë, se... Dhe me thënë? U qunë ato zarfët e zinë, përse i këthim, përse tak varë i vendosi, për rrinë një ikëm... Nuk do i hymë asaj mojë. Kemi Sarë, sot Sarë, re ato... Kalim deri. Dhe një se ke ardhë. O pse Sara K, pse të Sara K këtu? Pse të kanë gjetë? Unë mendova që do më thuash Sara, unë duhet të hiki nga studio tani. Pse? Sepse nuk e pranoj këtë emër, Sara K. Atëre që sot e tutje nuk është më Sara... Unë kam darë nga Big Brotherit tani. Nuk është më Sara K. Që sot e tutje me ndërë rritë e prezim Sara Karaj! E korrigjua, bëni. Okej, më mirë. Ti vjen nga Anglia, ke parë një ndeshje live atje në kur ke qenë? Jo, në Angli nuk kam parë, kam parë në Francë para disa vitesh. Unë zakonisht bëj gola vetë, nuk është se më pëlqen shumë me pa futbollin, po ja. Po enturazhi është njëjo. Më ka thjell Giulio me zor. Giulio është ka një merit shumë madhe, se me zi të mbushi mendjen. Po më tregoj diçka tjetër, enturazhi jot për kë bën më shumë tifo? Shoqëria atje në Angli më intereson të më shumë. Çfarë skuadrash? Jo, nuk kam tifo për skuadrat në Angli, unë vetëm jam me Shqipërinë dhe kaq. Ua! Surpriza vazhdon sepse Gabriela na sjell një mikun e saj special që ajo na e prezanton. Gabriela Rapi. Mirë se erdhët. Përshëndetje. Manush, sot kam ardhur vetëm. Sot kam ardhur me një patriotin tim. Po. Me Bruno Telushi. Telushi! Nuk më fanë. Dhe gjo, kjo ishte një gafë. Jo, këto nga duhet një qikë për TikTok, se këta e në miqë vegjër, po jo... Po, më duhet më këshu për meme. Ti e një si Bruno, më bjemi në lëneve sportit, që që jenë regu. Ky është patrioti im. Karrierën e ka njësë me flamurtarin, në rrugës ju nga truoni qikëmët, po tani ka zënë në rëjnë të e të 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 Qa mendimi ke? Asnjëherë blonjat? Ja, dy blonjat e parnit në tonë, një ide për të dyshe këtu. Kisha në Big Brother blonjatin. Kë? Romeon. Po Romeon e ke krye blonjat, mire ka kë? Kush do i shkonde më shumë këra, unë apo Bruno? Nga Bruno pa tjetër. Filoj pa urko, se sot që e ka tjetër, Bruno mirë se ka ardhur. Që që... Amo të lurë se ti jemi lutur ty, ka 10 vjetë që të ludoj më vërtarë proces, me zita mbushë e mëndje. Në qofë se Sarë në kasirë Gjullios, kujtja vëmërin ardhjes të ndë sot këtu? Vëtëm, si u binde? Gabriela. Gabriela. Ani do fusë Gabriela që të si edhe më rrasë, vetëm asaj binde një.
Qa kajve që ju bën kaq që ju bën me një këshu? Hipnozeve që i thoni po për çdo gjë asaj? Po është... U bu në siklet, po lërë, mëse gacë më bë manush. Shë bëjë shumë e bërë. Mëse gacë, mëse gacë. Êshtë lapë, jështë i Romeo, e të mytë. Edhe unë, lapë e jam manush. Meriton për gëzime tona, për atë që po ndodhë me skuadrën e Elbasanit. Falemderit. Me sa duket dhe pak punë ju duhet për tarë në kategori superiore, po ajo që bëm për shtypi është një stadium që çdo javë ka 6-7 mijë veta. Dhe këtu dua pak arsyen si mendon ti që aty sportdarësit asnjëherë nuk mungoj. Po jemi në rrugën e durë për në Superligë dhe normalisht kemi bërë një kampionat të mirë, plus tifozeria është një tifozeri e shumë në numër dhe e zjarë manush, sepse pa. Kanë disa vite që presin një ekip të bugur, të fortë, si që ka qenë Elbasani dhe Superligën gjithashtu, dhe unë vetë kam qenë i befasuar nga ajo tifozeri, aqe shumë në numër, sepse po ta shikojmë në gjithë stadium në Superligë, mungon kjo gjë dhe Elbasani ka lezet, si me thënë. Në në thuash pak se qëfar ndodha atje në Elbasan, qik më shumë. Po, të them të drejten... Sepse faktikisht ke shëtitur në shumë grupe, kështu që duham të tim pak për Elbasanin më shumë, se si po ndihesh aty dhe qëfar po ndodhë në qytet, qyteti, tifozët... Normalisht unë ndihem shumë mirë, jam shumë i kënaqur, për pjesën e qytetit mund të flasë shumë pak, sepse ne jetojmë në Tiranë disa futbolista dhe shkojmë për ditë aty, po ato momente që kemi ndenjë në një darkë në bazë ndeshës apo këshu, është një qytet që të falë shumë dashuri dhe në përkafe që dalim apo kur hamë në një darkë janë shumë mirëpritësa dhe të respektojnë jashtë masë shumë. Dhe rishë besnik projektit edhe në superiore në rrasë se planet e si që duhet? Unë? Pa tjetër që po. Do vazhdojshë të ishte? Po. Po kjo punë e 5-6 mijë tifozëve, se në thronë e kur vini superiore e mbushetin stadiumet, do e vazhdoj Elbasani këtë tradit? Unë mendoj që ata me zi e presi Superligën dhe do jenë shumë të shumë të numër. Do jetë full. Thim t'i shka për Elbasanin. E ku e kini rëndinë, Alesja më ndimon. Sepse është më të vërtet, si them, është rësia me bukur e këti sezoni futbolistik. Është jo thjeshtë se po ngjitet një emër që në fundit është në një skuadrë tradite që i ka dhënë në futbolit, por mbi të gjitha po kthehet në mënyrën e duhur.